me komunitetet ku secili prej nesh është zgjedhur, me shoqërinë dhe natyrisht me atë që i përmbledh gjitha Shqipërinë. Troç fare, deputet jemi në sallën e kuvendit. Ndërsa jashtë saj, nga sot, ne jemi thjesht kandidat për deputet, që duhet ta fitojmë vendin në skuadër çdo ditë, pa pushim. Dhe nëse unë personalisht, për shkak detyrës, do duhet të firmos në fund formacionin që do dalin fush, leta të gjojnë të gjithë ata që na ndjekin, se kush nuk do t'jap, jo thjesht gjithçka ka, nuk mjafton. Po gjithçka duhet për të futur në atë formacion, nuk do t'jetë në formacion. Për mua është shumë e qartë, askush tjetër, përveç Partisë Socialiste, nuk e çon dot Shqipërinë përpara, dhe Partia Socialiste është i vetmi emër që nuk vjet dot në diskutim. Emrat e tjerë, duke filluar nga imi i pari, shkojnë dhe vinë. Por është po kaq e qartë që pa aftësia dhe pa përgjegjshmëria, fatkeqësisht rëndom e stimuluar nga liksia e atyre që udhëheqin partitë të tjera, nuk mund të jenë asnjë arsye për ta quajtur ndeshjen të fituar pa u zhvilluar, dhe as aq më pak një arsye për të mos i vënë Partisë Socialiste në dispozicion skuadrën më të mirë të këtyre 30 vjetëve në një betejë që në shumë aspekte është historike për Shqipërinë. Por sot nuk është momenti për të shpjeguar pset e kësaj që sapo thash, që nuk është bindja ime thjesht si kryetar i kësaj partie, as si kryeministri i këtij vendi sot, por është bindja ime si shqiptar që jam qytetar në këtë vend dhe që jam prind në këtë vend. Askush. Dhe gjithkush këtu pa asnjë dallim, troç, e ka potencialin për të qenë pjesë e skuadrës 2021, po askush pa përjashtim nuk e ka sot garantuar vendin skuadrë. A do të afitoj për ditë. Deri në fund, pa nëse dhe pa por. Sepse kjo kohë është mjaftueshme vetëm për t'i dhënë përgjigje çdo ditë, çdo deputet, çfarë do të bëj unë për Partinë Socialiste sot. Ndërsa koha për të pyetur çfarë do të bëj Partia Socialiste për mua, ka mbaruar motra dhe vëllezër. Shpresoj dhe besoj që kam mirë kuptimin dhe dakordsin tuaj për sa thash në hyrjet e këtij sezoni, për cilin pa diskutim do flasim gjërësisht në ditën e vijim, dhe më lejoni ta them me bindje që pa diskutim e besoj se është një sezon me një rëndësi të madhe për jo rezultatin e zgjedhjeve, por për një restart me energji të reja, në kuptimin më të mirë të fjalës, të vetë organizmit të gjithë Partisë Socialiste, dhe është një sezon ku ne, secili prej nesh, duke bërë çdo ditë atë që duhet për t'ju përgjigjur pas çdo dite, konkretisht pyetjes, çfarë bëra unë sot për Partinë Socialiste,